Profesionit të vjetër ju kishte kthyer 2 vjet e gjysmë më parë, pasi kishte kujdestaruar 24 orë në spitalin regional të Mitrovicës, kirurgu Bajram Recepi kishte shkuar në shtëpinë e tij në Suhadol, mëngjesin e 17 prillit të këtij viti. Pas orës 8:30, ai kishte dalë të ushqente qenin dhe të pastroj shtëpizën e kafshës që mbante. Në këto momente, kirurgu kishte humbur vetëdijen. Nga mesi i prillit deri këtë hënë, ish kryeministri i vendit u trajtua fillimisht në qendrën klinike universitare të Prishtinës, e një kohë të gjatë edhe në një spital në Stamboll të Turqisë. Por Bajram Recepi nuk mundi t'i bëj ball sulmit në tru, siç e kishte kaluar me sukses vite më parë sëmundjen e kancerit. Në moshën 63 vjeçare, Recepi ndroi jetë mëngjesin e së hënës pak para orës 10 në spitalin ku po trajtohej. Bajram Recepi njihet si kryeministri i parë i Kosovës së pas luftës. Më 4 mars të vitit 2002, pas 3 muaj bisedimesh dhe me ndërmjetësimin e kryeadministratorit të atëhershëm të Kosovës Mihail Steiner, Kuvendi i Kosovës e zgjedhi as si drejtues të qeverisë së koalicionit të gjerë. Në këtë post, ky shërbeu deri në vitin 2004. Por para se të merrte këtë post, Recepi, një kirurg i njohur për rrethin e Mitrovicës, kishte mjekuar ushtar të UÇK-s e qytetar të zhvendosur në Përmale, e më njëherë pas luftës do të bëhej kryetari i qytetit. Në këtë cilësi, ishte vënë në ball të shqiptarve në marshin parsor në përveri për të kundërshtuar që atëherë ndarjen e Mitrovicës. E në krye të detyrës ishte shfaqur edhe në vitin 2004, kur si kryeministër ishte përballur me gjithë ata njerëz që u bën pjesë e trazirave të marsit që shpërthyen pas vdekjes së disa fëmijëve në çabër të Mitrovicës. Dalja e tij tek turma e njerëzve ishte cilësuar vendimtare për qetësimin e konfliktit që kishte marrë edhe jetë njerëzish veç shumë dëmeve materiale që ishin shkaktuar. Vetë Recepi, në 10 vjetorin e trazirave, ka pranuar se vendi po shkonte buz një lufte civile e kishte edhe tendencat të braktisjes e Kosovës nga ndërkombëtarët. Analizat kanë tregu që shumë letë ka mujtë me qenë një luftë qytetare, për arsye se edhe sërbët në veri, edhe sërbë nga Serbia, jenë i rritu, jenë pregadit. Pra ka pas informatat të ndryshme, jetë analizuar a mirë, po ka mujtë marrë të një luftë qytetare. Por afërsia me qytetarët i kishte kushtuar në një përvjetor të masakrës në Reçak, kur një e moshuar kishte shprehur mdhef e mërzi në kreun e qeverisë së vendit. Ja, po, ta keni qënë në vëta. Ja, e shu i s'ko. Ha, tes. Recepi kishte marrë edhe për një mandat postin e kryetarit të Mitrovicës, duke kontribuar në kthimin e shqiptarve në shtëpitë e tyre në veri, por as qeverisë nuk e la pa ju kthyer për së dyti, pasi edhe për një mandat ishte ministër i punëve të brendshme. Edhe këtu njihet për veprime, posaçërisht kundër deputetëve protestuesve të vetëvendosjes që po kundërshtonin privatizimin e ndërmarrjeve publike. Ne largojmë ne për një minutë. E kjo i kishte kushtuar goxha ministrit të punëve të mbrendshme. Ai ishte ftuar në Komisionin Parlamentar për Siguri e ishte akuzuar se kishte ndikuar në dhunën e ushtruar mbi protestuesit. Deri në fund. Po devesh mos më jap mësim çish. Un po të jap mësim sepse ka një detyrë në komision. Do të mund mësim jo. Këto ju kishte kërkuar edhe dorëheqja. Dorëheqje japi kur të shkarkon kryeministri dhe kur on bindem se nuk po e kryej detyrën me ne. Në fakt, për një kohë të gjatë nuk ishin munguar përplasjet mes tij e vetëvendosjes. Një ngjarje e pakëndshme Recepi i kishte ngjarë edhe në një kolegj privat, derisa ky po fliste para studentëve. Pas kësaj kishte ardhur edhe një deklaratë që gjatë u mbajt mend. Që sa për trimnin e vetëvendosjes, i majnë gjatë të vogël gjë. Gjatë kohë sa ky drejtonte Ministrinë e Punëve të Brendshme, raportet e mira nuk i kishte as me bashkëpartiakun Jakup Krasniqin. Kjo pasi Recepi kishte lejuar futjen e policisë në kuvend gjatë protestave të vetëvendosjes. Dhe drejtësi nuk e bën Bajram Recepi, që donë mi burgos edhe presidentin, edhe kryetarin e parlamentit edhe krejt. Kush e dha drejt? Bili Krasniqi kishte akuzuar se partit politike kishin sjell në qeveri njerëz të papërgjeshëm. Po keni pru ministra rrugoqe dhe ja poshi ajrin. Sjellje jo fort e mira, Recepi gjatë mandatit të ministrit kishte edhe me gazetarët. Edhe nuk dojnë me reziku jetën e qytetarëve dhe më shumë tjerë fjalë për kontestit. Po punimet e ndërprezur të ministrit. Po në qka vazhdojnë nesër në sesë. Këto uja tyre në fakt kishte ardhur pas raportimit të aferës së pasaportave, ku buxheti kishte humbur miliona euro. Kështë që pas të ju shkënje. Ja, jo. Në procesin gjysor të krye protagonistës Natali Veliajt ishte edhe vetë Recepi.
por pozita në parti, ku ishte nën kryetar e më pas edhe antari kryesis, ndryshoj kur lider u bë Kadri Veseli. Si pasoj, kjo u largua pothuajse plotësisht nga politika. Edhe Veseli nuk ishte kursyer fjalor për bashkë vendasin e bashkë partijakun që e kritikante. Unë e Karamela, më nuk kam ja pas kujt, janë qytetarë të Kosovës si e vlerësojnë gjithë përgjësin e se cilit pejnive. Së fundmi Recepi nga Mitrovica filloi edhe një betejë me institucionet në Prishtinë. Ky kërkoi njohjen e statusit të ish kryeministrit. Pas kësaj Recepi ju kthye profesionit të vjetër, atij të kirurgut. Jan dy arsye pse kam ardhur. Një është pse e du kirurgjin, edhe dyta është që 30 vjetorit të kam me parrok, kështu që dikon duhet me punu. Në këtë profesion e gjeti edhe sëmundja e vdekja.